Mirë mbrëma të nderuar shikues, po nisim bashkë edhe një debat politik në kuadër të fushatës për zgjedhjet lokale 2021. Sonte shpalosim programin e tyre kandidatët për kryetar të komunës së Fushë Kosovës dhe të ftuar në studio kam zotri Burim Berisha nga LDK. Mirë se erdhe zotri Berisha. Është Enver Bajqinca nga Vetëvendosje. Mirë se erdhe. Është Rahim Tërnoava nga PDK. Mirë se erdhe zotri Tërnoava. Është Hasan Ismaili nga AK. Mirë se erdhe zotri Ismaili. Para se të nisim debati në studio për shpalosur programin e partive politike për komunën e Fushë Kosovës, në vazhdim kemi një kronik, të cilën e kemi çdo herë për kandidatët që i kemi të ftuar në studio. Është biografia e shkurtër e kandidatëve. T'i njohim më mirë bashkë. Burim Berisha nga LDK është kandidat për kryetar të Fushë Kosovës. U lind në vitin 1957 në Slatin të Madhe të Fushë Kosovës. Në vendlindje përfundoi shkollimin fillor, kursata të mesme, shkollën ekonomike në Prishtinë. Studimet i ka përfunduar në Fakultetin Ekonomik të UP-s. Prej vitit 1980-85 ishte profesor i shkollës ekonomike në Prishtinë. 1985-1990 drejtori ndërmarrjes Urata i zhvëqari në Prishtinë. 1989-1993 sekretari degës e LDK-s në Fushë Kosovë. 1990-1998 kryetari parë i qeverisë lokale në Fushë Kosovë. 1999-2001 drejtori ndërmarrjes tregtare shoqërore Urata në Prishtinë. 2001-2007 kryetari i ekzekutivit të komunës së Fushë Kosovës dhe për 4 mandate është rizgjedhur kryetar i komunës së Fushë Kosovës. Burim Berisha rikandidon edhe për një mandat tjetër për kryetar të Fushë Kosovës. Është i martuar dhe ka 2 fëmijë. Enver Bajqinca është kandidat për kryetar të Fushë Kosovës nga Lëvizja Vetëvendosje. U lind në vitin 1973 në fshatin Bardh i Madh. Shkollën fillore e kreu në vendlindje, ndërsa të mesme në Prishtinë. Studime themelore dhe studimet postdiplomike, drejtimi banka dhe financa i kreu në Fakultetin Ekonomik në UP. Në vitin 2016 përfundoi studimet e doktoratës në drejtimin e financave në Tiranë. Përveç arsimit formal, Bajqinca ka kryer një numër të madh programesh të arsimit jo formal, prej të cilave vlen të theksohet programi për ndërmarrësi në vitin 2000 në Universitetin Amerikan në Bullgari, programe për zhvillim të biznesit dhe të fushës makroekonomike, si dhe programe nga fusha komunikimeve elektronike. Gjithashtu, është edhe kontabilist i certifikuar. Ka përvojë 21 vjeçare të punës profesionale duke filluar nga Oda Ekonomike e Kosovës, Instituti për Hulumtime Zhvillimore Rinvest, Agjencia për Promovimin e Punësimit në Kosovë në bashkëpunim me AGEF Berlin, BSC Kosovë. Ligjeruesi moduleve të kontabilitetit në Institutin KAF. Gjithashtu ka punuar edhe konsulent i pavarur biznesi në sektorin privat, që nga viti 2015 punon si ekspert profesional në Autoritetin Rregullativ për Komunikime Elektronike dhe Postare në Kosovë. Nga viti 2017 është profesor në Fakultetin Ekonomik në Kolegjin OAB në lëndët financa dhe kontabilitet. Enver Bajqinca është i martuar dhe ka 3 fëmijë. Rahim Tërnoava nga PDK është kandidat për kryetar të Fushë Kosovës. Është i lindur në vitin 1979 në Fushë Kosovë. Shkollën fillore dhe të mesme e kreu në vendlindje, kurse fakultetin juridik në Universitetin e Prishtinës. Në vitin 1998 i është bashkuar ushtrisë qërimtare të Kosovës në zonën operative të Llapit dhe është njëri ndër ushtarët e parë të UÇK-s që ka hyrë në Prishtinën e shliriuar. Ka punuar në Ministrinë e Punëve të Brendshme, kurse tani është drejtori i pronës në Infrakos. Në PDK është angazhuar nga themelimi i saj fillimisht në Rinin Demokratike e më pas edhe në strukturat e degës së kësaj partie në Fushë Kosovë. Në vitin 2019, në procesin e zgjedhjeve të brendshme të PDK-s, është zgjedhur kryetar i degës në Fushë Kosovë. Si kryetar i degës, Rahim Tërnoava ka filluar reformat dhe rritjen e rolit opozitar në këtë komunë. Rahim Tërnoava është i martuar dhe ka 2 vajza.
Hasan Ismaili është kandidat nga AK për kryetar të Fushë Kosovës. U lind në vitin 1961 në fshatin Gërbac të Medvegjes. Shkollën fillore kreu në Fushë Kosovë, kurse të mesme në Fushë Kosovë dhe në Prishtinë. Ka vijuar studimet në Fakultetin Juridik, por nuk i ka përfunduar për shkaqe subjektive. Nga vitin 1983 ka punuar në trafikun urban në Prishtinë deri në masat e dhunshme, kur është larguar nga puna. Qysh në moshën e re është marrë me futboll dhe ka luajtur në disa klube të Kosovës. Tani ka një biznes të vogël në gastronomi. Në strukturat e AK-s është aktiv që nga themelimi i degës në Fushë Kosovë. Hasan Ismaili është i martuar dhe prind i 2 fëmijëve. Rikthehemi në studion e RTK-s për të vazhduar debatin sot me kandidatët për kryetar të komunës Fushë Kosovës dhe ashtu si që kemi çdo ditë janë 2 minuta për secilin për të shpalosur platformën e tyre për 4 vitet e ardhshme. Do të nisim me ju, zotri Berisha. Sipas projeksioneve tona, për 4 vite do të kemi dikun rreth 24 milion të hyra, të cilat do të provojmë që t'i shpenzojmë në shëndetësi 2.800.000 dikun, në arsim 2.700.000, në kulturin dhe sport 7.200.000, pak janë trumbullaksume, në infrastruktur 9.500.000 dikun, në agrobiznes 1 milion dhe në farfondi quhet i participimit do të jenë 800.000, rreth 900.000 euro. Ky projekcion është i bazuar në vlera financiare dhe kryesisht është i bazuar në financa vetanake dhe të qeverisë të Kosovës grante. Do të bëjmë disa projekte, kemi përcaktuar se cilat do të jenë ato projekte, do të ndërtojmë shkolla, do të vazhdojmë që të ndërtojmë, të arrisim qendrën e emergjencës, po i them disa më kryesore projektet. Fushë Kosovë do të ndërtojmë edhe 2 shkolla, do të ndërtojmë edhe një 2 salla sporti, pastaj në shëndetësi do të ndërtojmë, do të arrisim emergjencën, si thashë, dhe QKMF-n, ndërtesën e vjetër dhe pak do të zgjenojmë. Në kulturin dhe sport do të kemi një investim të madh. Do të provojmë që të ndërtojmë muzeun, biblioteken, galerinë e arteve, krejt që është e lidhur me kulturë, institucionet kulturore dhe disa institucione, disa hapësira për institucione. Do ta kemi mundësinë, zotri Berisha, për diskutuar se çfarë janë këto projekte dhe sa do të jenë të mundura të realizohen. Është koha juaj, zotri Bajqinsa, dhe lëvizja vetëvendosje. Programi ynë i vetëvendosjes është përgatitur nga një grup i ekspertëve brenda lëvizjes dhe jashtë lëvizjes. Është përgatitur që t'i plotësojë nevojat e qytetarëve për 4 vitet e ardhshme. Sipas prioriteteve kemi rendit në 6 shtylla: shëndetësia dhe mirëqenia sociale, edukimi dhe arsimi, kultura, rinia dhe sporti, infrastruktur, ambient, zhvillim ekonomik lokal, përfshi biznese dhe agrobiznese. Te shëndetësia, disa prej projekteve dhe synimeve kryesore janë ndërtimin e një QMF-ja në lagjen e Hekurulës dhe funksionalizimin e ambulantave në fshatra, gjerimin e kapaciteteve me personel dhe pajisje mjekësore në qendrën kryesore të mjekësisë familjare, trajnimin e personelit mjekësor ati në shërbimin urgjent, përfshirjen e shërbimeve të reja specialistike konsultative këshillimore, përfshirjen e ndërrimit të dytë dhe krijimin e një laboratori për analiza bazike në njërin nga QMF-t Bardhimadh ose Slatin, te edukimi, ndërtimin e 2 shkollave fillore, ndërtimin e 2 qerdheve në qytet dhe funksionalizimin e tyre, renovimin dhe funksionalizimin e shkollës së mesme profesionale në Bardhimadh. Te rinia dhe kultura dhe sporti, ndërtimi i qendrës sportive rekreative, renovimin ose ndërtimin e shtëpisë kulturës pas një debati publik,
ndërtimin e amfiteatrit të hapur në parkun rekreativ të Pishat e Sllatinës, të urbanizimit dhe infrastrukturës, zgjerimin dhe riparimin e rrjetit të kanalizimit në lagje Dardania, Apollonia Nakarada Fushkosov, ndërtimin e shëtiturës në Dardani, riparimin e rrjetit të ujësjellësit në qytet dhe disa fshatra, kyçjen e sistemin e ri të ujësjellësit, të ambienti, rregullimin e gjithë lumenjve dhe pruskave në tërë territorin e Fushkosovës, të zhvillimi ekonomik lokal, ndërtimin e parkut të biznesit, rregullimin e tregut me sistem të mbyllur, krijimin e një tregu në lagjen Dardania. Faleminderit zoti Bajqinca, është koha e PDK-s dhe zotëri Tërnave. Po, faleminderit. Ne jemi fokusuar në departamente që janë funksionale momentalisht në komunën tonë. Do të rrisim për një departament, do të bëjmë 12 departamente, duke marrë parasysh rinin dhe kulturës dhe sportit, i kushtojmë rëndësi më shumë. Për departamentin e arsimit kemi menduar që duhet me hap shumë kopshte të reja sipas rritjes numrit banorëve dhe varësisht nga nevojat e banorëve. Gjithashtu shkollat do ndërtojmë njëjtë sipas rritjes banorëve dhe varësisht nga nevojat e kërkesave për nxënës. Do të krijojmë bashkëpunim me institucionet arsimore private, të cilat organizojnë dhe zhvillojnë edukim në komunën tonë, duke ufuqizuar edhe sektorin privat, do të ofrojnë ndihmë ekonomike për çerdhet aktuale, si dhe mundësinë e kalimit nga private në ato partneritet publiko-private, ndërsa do të rifunksionalizojmë shkollën e mesme që është profesionale në fshatin Bardhën e Madh. Në qytet, në fushën e arsimit, do të investojmë edhe në sigurinë shumë se që është gjendja tani, ndërsa në departamentin e kulturës, rinisë dhe sportit që se ka më herët që duhet të i bëjmë 2 departamente, aty kemi menduar që departamentet e kulturës dhe turizmit i kushtojmë më shumë rëndësi aktivitete e festivalet të ndryshme që do të organizojmë në Fushkosovë, dhe do ta ndërtojmë qendrën me shtëpisë kulturore së bashku me një qendër të inovacionit si inkubator për ndërratat e reja që të fillojnë bizneset me startup. Kjo do të hyjë në kuadër të projektit të zhvillimit ekonomik të komunës sonë, ku startupet dhe bizneset e reja të kenë mundësi përmes një fondi të punësimit dhe fondi të rritjes së bizneset të vogla dhe të mendshme të ofrojnë projekte të cilat do të financohen nga komuna dhe bashkëpunim me qeverinë dhe grante donacione të ndryshme. Në fushën e sigurisë të trafikut, ku kemi probleme jashtëzakonisht të mëdha në komunën tonë, do të kushtojmë rëndësi sigurisë së komunikacionit duke ndërhyrë në rrugën nacionale M9 që do të bëhet një tunel të rrethi. Në fusha të tjera do t'i prezantojmë Gjithsesi. Po, tani është koha e zotërisë Ismailit dhe AK-s. Faleminderit. Prioritetet tona kryesore janë bujqësia dhe ekonomia, infrastruktura, arsimi, shëndetësia, kulturë, rini dhe sport, shërbimet publike dhe administratë. Sa të më premton koha, do i shfletoj një nga një, do i lexoj një nga një. Te bujqësia dhe ekonomia është nxitja e zhvillimit në bujqësi, parandalimi humbjes së tokave bujqësore, krijimi kuadrit profesional në fushën e bujqësisë, investimet në bujqësi dhe atë në shfrytëzimin e kapacitetet të ujrave dhe lumenjve që i ka Fushë Kosova, bashkëpunimi i ngushtë me çdo bujk, pronor tokash dhe me ekspert të fushave të kësaj fushe, që do të hartojnë planin e detajuar në bazë të kërkesës dhe sugjerimeve të marrëna nga vetë bujqit. Të zhvillimi ekonomik, zhvillimi i ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme dhe konsolidimi i brezit të bizneseve përgjatë rrugës M9, konsolidimi i turizmit në komunë, funksionalizimi i pikave dhe zonës me potencial turistik në perëndim të komunës, shtimi i prodhimit agrar, ngritja e agrobizneseve dhe impianteve për përpunimin e prodhimeve bujqësore. Në infrastrukturë, ndërtimi i rrugëve të reja si dhe zgjerimi i rrugëve ekzistuese, të asfaltuara, sidomos të atyre rrugëve të cilat mundsojnë zhvillimin ekonomik dhe mundsojnë që transporti publik të jetë sa më efektiv, ndërtimi i impiantit për trajtimin e ujrave të zeza, i cili është i paraporë dhe me harta zonale, 2020-2028, zgjerimi dhe përmirësimi i rrjetit të ujësjellësit dhe kanalizimit, infrastruktura sociale, që do të thotë renovimi i objekteve ekzistuese të banimit social në miradi të epërme, sigurimi një parcele për Vorreza në Fushë Kosovë.
Faleminderit shumë për këtë shpalosje të platformës. U mundova që të mbaj mend dhe të shkruaj ato që realisht janë prioritete ose të ngjajshme në dikastere. Por pyetja ime e parë po është zotri Berishës programin të shtypur. Besoj që kështu ka shkuar te qytetarët zotri Berisha? E keni shpërndar, po më intereson programin e partive politike, e kam pa qytetarët e Fushë Kosovës, është online, apo si? Të gjithë e keni në... Nesër do të bëjmë prezentimin e programit, edhe shumë shpejt edhe në sasi më të mëdha, edhe do ta shpërndani. Edhe në rrjetet elektronike. Më fal. Programin tim e kanë të gjithë asamblestit, të cilët janë teren dhe e shpalosin në takime qytetarët. Mirë, kjo është pyetja sepse kërkojmë nga qytetarët ndonjëherë që edhe të votohet mbi bazën e programit. E po është në fillim të platformës zotri Berisha që folët me shifra. Nëse flasim për komunën e Fushë Kosovës, më përmiso nëse jam gabim, sepse je kryetari i komunës, buxheti për 2022 është i projektuar 11.6 milion? Po, aty dhe unë Aty, dhe kështu do t'jenë për afërsisht, sepse ka pas rënje pak edhe prej të hyrave për shkak të pandemisë në këtë komunë. Pra, mbi bazën e këtij buxheti duke i ditur që disa shkojnë në paga, shërbime, madhra të tjerat, ku do të merren për zbatimin e këtyre projekteve? Jo, këtu kemi të bëjmë vetëm me pjesën e investimeve kapitale. Zakonisht në për vite Komuna e Fushë Kosovës, një minutë është. Komuna e Fushë Kosovës grumbullon dikun 3 milion euro dhe për vite, po ne mund të shkojmë edhe 5 milion euro. Merë edhe po aq nga grantet qeveritare për investime kapitale, kështu që dikun janë rrëth 5 milion e gjys dhe 6 milion të projektuara për investime. Suficit keni pas? Po. Keni pas edhe sa ka qenë? Ne edhe këtë vit që muajin e kaluar e kemi përmbush buxhetin dhe në këta muaj jemi të punu për vitin ardhshëm, domethënë. Të kemi dikun sigurisht 5-6 milion euro këtë vit të hyrë. 5-6 milion euro. Arsyeja si po pyes, po nis me ju zotri Bajqinca, është sepse këto premtime që i keni mbi bazën e kostos, mbi bazën e asaj se sa mund të realizohen në mandatin tuaj 4 vjeçar? Po, unë me kostot mund të them tash që te shëndetësia dhe mirëqenia sociale projektet tona në mandatin 4 vjeçar do të kushtojnë 4.350.000, te arsimi janë parapar investime. Vetëm që ta sqarojmë, do të thënë nëse janë 4 milion i bjen në 1 milion në vit, apo? Po, dhe është e mundshme. To janë për 4 vjet. Po. Në arsim 3.740.000, kultura, rinia dhe sporti 5 milion, infrastruktura 6.160.000, ambient 3.684.000, biznes dhe agrobiznes 3.240.000 dhe bashkëfinancim të projekteve 1 milion, që në total bëjnë rreth 27 milion euro. 27 milion euro, po? Nëse si keni nuk është problem, vetëm po mundohemi që ta sqarojmë për publikun që premtimet nuk janë në ajër. Kam pasur një analizë të projekteve për parë se si mund të realizohen. Po, këto planifikimi buxhetit është botu bazu në të hyrat grandet qeveritare dhe në të hyrat vetanake të komunës. Ne kemi menduar që të hyrat vetanake të komunës duke marrë parasysh aktualisht është një mangësi e madhe të hyrave dhe do të rriten dikom prej 3 milion e gjysmë në 5 milion të hyra të vetanake të komunës, është një mundësi e madhe. Si mund bëhet kjo? Po, para punës nuk mblidhen taksat në pronë, taksat në tatime nga kompanit nivellit qendror që janë në komunën tonë. Dhe ka këto humbjet madhe, komuna humbë në të hyrat gjatë mbledhjes së tatimit, se kemi obligime mbi 4 milion që kanë komunën tonë, dhe ato obligime sot edhe është vështirë me i inkasu për shkak të keq menaxhimit dhe marrjes së masave ligjore për inkasim, se mbi 3 vjet është më e pamundur të kërkohen inkasimet dhe kjo është një mangësi humbje miliona që ka kushtuar komunës tonë. Gjithashtu në grande, në ndihme në donacione, nuk kemi asnjë projekt të dorëzuar që fut ligjin e komunës Obiliqit që është për ndotet ambientit të futet edhe në komunën tonë Fushë Kosovës, ku komuna e Fushë Kosovës i hub miliona euro në vit. Po, zoti Ismaili? Kështu, programi im nuk është aq voluminöz, është program që unë e kam bë duke parë që është i mundshëm moralisht edhe teknikisht, edhe materialisht, domthonë në financiare. Dhe unë nuk kam shku me shifra, sepse buxhetin e ka votu qeveria tanishme, tash me 23-in ka pas kuvendi dhe e ka votu, është
11.600.000, unë e kam këtu bugjetin, dhe cili do që të vim në vend të kryetarit të tashëm, na do të me punu me këtë bugjet. Dhe unë nuk kam shku me shifra, por do të punoj me këtë bugjet që është deri në rishikimin e bugjetit dikon mas 6 mujve. Mirë, nëse s'keni gjë tjetër, po kalojmë në shëndetësi. Kalojmë në shëndetësi, 1 minutë për ju, zotri Berisha, në shëndetësi. Shëndetësia njëra prej fushave ma themelore të komunës tonë, e cila kërkon investime. Ne do të bëjmë disa investime në shëndetësi, dhe njëri prej investimeve themelore në shëndetësi do të jetë zgjerimi që thash i urgjencës, që do të kushtoj një 300.000 euro, ndërtimin i QMF-je prapë në fushë Kosovë një 300.000 euro, ndërtimin i QMF-je në fshatin Miradit Ult një 150.000 euro, disa sisteme laboratorike në për AMF, 100.000 euro, 3 autoambulancë, edhe pse janë edhe 5-6 të tjera, shtëpi për të moshuar, ndoshta do të provojmë për herë të parë ta bëjmë një shtëpi për të moshuar. Pastaj kemi edhe pjesën sociale që po na ik gjithmonë, për skamnor, që është renovimi i shtëpive i 150.000 euro, dhe subvencione 593.000 euro do të kemi. Si është gjendja e shëndetësisë në këto momente, zotri Berisha, duke marrë parasysh edhe përballjen që kemi pas? Kemi Covidin, kemi pandemin, ka vështërsi, po me gjithat vaksinimi po vazhdon, kemi një ndërtesë për vaksinim, kemi një ndërtesë për anti-Covid, veç për pandemi, që KMF-ja vazhdon me i krye punët e tjera, është një gjendje stabile. Po më thoni, zotri Berisha? Gjendje stabile. Gjendje stabile. Po, zotri Bajqinca? Të shëndetësia, disa për investimeve, se i përmena në fillim, ndërtimin e një QMF-je në lagjen e Hekrullës dhe funksionalizimin në disa fshatrat që objektet janë, për të pa funksionalizuara, do të bëjmë përfshirjen e ndrimit të dytë në njërën për i fshatrave Bardhi Madh ose Slatin e Madhe, edhe një laborator bazik për analizat e gjakut, hapjen e një laboratori në qendrën e mjekësisë familjare në Dardani dhe furnizim me reagenca në mënyrë që të kryen analizat mjekësore. Ofrimin edhe të shërbime të reja specialistike konsultative, edhe të qendrat për punë sociale, gjithashtu rritjen e numrit të profesionistëve, se kemi lamit të përbashkët, edhe ndërtimin e një objekti për qëndrim ditur për kategoritë në nevojë. Këto e keni patë të nevojshme, pasi që i keni vizituar? Po, i keni vizituar. I keni vizituar dhe janë të nevojshme të shtohen edhe këto kapacitetet. Zotri Tërnoava? Po, duhet të ndërtohet gjithsesi një qendër e madhe qendrore për gjithë qytetin e Fushë-Kosovës, duke marrë parasysh numrin e banorëve që është rrit në komunën tonë. Gjithashtu, ambulanta ndihmëse që janë në qytet duhet të rifunksionalizohen dhe të rriten secila prej tyre edhe me staf. Më vjen keq prej stafit mjekësor se në çfarë gjendje të rëndë, çfarë kushte janë duke punu, duke marrë parasysh numrin e vizitorëve jashtëzakonisht të madh në Fushë-Kosovë, dhe është e papërballueshme gjithaj floks me një objekt qendror dhe tani së fundi shëlqohet një objekt tjetër i cili ka shërbyer kryesisht për shërbimet Covidit dhe jo për shërbimet përditshme. Kjo është një gjendje e rëndë në qytetin tonë. Po më thoni mungesë hapësirash, zotri? Mungesë hapësirash, mungesë të mjekëve, mungesë të numrit të banorëve me vendbanim që duhet ta ndryshojnë, se jetojnë në Fushë-Kosovë me mijëra njerëz që marrin shërbime në qytetin tonë në qendrën e mjekësisë familjare nuk janë të regjistruar dhe ata e krijojnë një të lëvit madhe në secilin qendër. Do të ndërtojmë një qendër të madhe, do të rrisim kapacitetet ku janë, qendra emergjente dhe shumë shërbimet e tjera duhet të rriten edhe me staf që do t'i punësojmë në qendrën e mjekësisë familjare. Zotri Ismaili? Po, ngritja e kapaciteteve profesionale në QMF si internist, radiolog, pulmolog dhe pediatër, që mungojnë dhe është shumë e nevojshme. E mundshme kjo, zotri Ismaili? Po, është e mundshme. është e mundshme. Nuk ka diçka që s'mundet më po. Sigurimi i borën esenciale dhe material laboratorik, mirëmbajtja e objekteve shëndetësore, gjetja mundësive për funksionalizimin e këtyne ambulantave në përfshatra, dërgimi i mjekëve në specializimin në fushat të ndryshme, se dhe është imediate ndërtimin një QMF në fushë Kosovë. Pra, mungesë hapësirash, zotri Berisha, kishte një akuzë nga zotri Tërnoava në kushte të rënda? Kosova është urrit shumë. Dhe natyrisht që gjithmonë kërkon edhe hapësira të reja, jo veç në shëndetësi, po kërkon hapësira të reja në gjitha fushat. Për momentin janë në dispozicion këto hapësira dhe për momentin
i kryen shërbimet themelore. Natyrisht që pandemia ka çrregullu disa gjëra në shëndetësi, por angazhimi i personelit mjekësor dhe gjithë atyre është shembullor dhe është i jashtëzakonshëm, sepse një pjesë janë të ndarë edhe në Miradia atje ku bëhet vaksinimi, kështu që besoj që gjendje stabile. Po, është gjithë ky ndërtim në komunën tonë, gjithaj buxhet që jeti pa shpenzun dhe pa menaxhun dhe i keq menaxhun. Nga viti 2010, çdo vit neve na mbesin pa shfrytzuar prej 500.000 deri në 2 milionë gjysmë në vit që na bë. Disa nga ato edhe i merr niveli qendror. Me gjithat buxhet mos më arrit që 20 vite në qeveri kjo kas politike korruptune mos më arrit me bën ndërtesë në ÇKMF në komunën e Fushkosovës dhe sot me gjetë arsye se jo Covidi është një vit e gjysmë nuk është që 20 vjet komunën tonë që gjejmë aso arsye, këto janë absurde arsye. Po. Por ne do t'i ndërtojmë qysh në vitin e parë këto qendra, do t'i rifunksionalizojmë të gjitha ambulantat në përfshatra ku janë të ndërtuar fatkeqësisht. Kemi ambulantë të ndërtuar në përfshatra që 10 vite dhe nuk funksionalizohet për një doktor ose për një infermier. Kjo është një gjendje. Do të përgjigjet zoti Berisha tani, të lutem. Në mënyrë shumë të rregullt funksionon qendra kryesore e mjekësisë familjare, ÇKMF-ja. Komunat mund të kenë vetëm ÇKMF, ÇMF dhe AMF. Po, dhe i ka një ÇKMF dhe 7 ÇMF, po? Po, dhe tani është ndërtuar edhe një pothuajse një ÇKMF e re. Sepse është zgjeruar? Jo, është ndërtuar në një hapësirë krejt tjetër. E re. Dhe hapësinat për momentin janë të bollshme. Po, zoti Bajqinca. Unë po ndërlidhem pak me premtimin se programin e dha kryetari aktual, duke lidhur edhe me shëndetësi po edhe me tjerat, në shëndetësi në 4 vjetur e kaluar ka premtuar që 2 ÇMF e ka ndërtuar vetëm 1. Këtu e kam një listë premtimeve që ka bërë kryetari, më lidh edhe me tjerat, ka premtuar edhe digitalizim të shkollave, kabineti kamera nuk e ka bërë, ndërtimin e 2 qerdheve nuk e ka bërë, sallën e sportit nuk e ka bërë, stadiumin e qytetit rregullime nuk e ka bërë, fushën e sportit lagjen 28 Senan nuk e ka bërë, nuk ka bërë zgjerimin e objektit. Po flisni për mandatin e fundit, zoti Bajqinca, për mandatin e fundit. Sepse se mike paraprakisht rregullimin e sheshit lagje Dardania nuk është bërë, ndërtimi i mini parqeve 20 parqe kanë qenë plotësuara nuk janë bërë, kryetar, disa janë bërë. Mbjedhja e pemëve dekorative 460.000 euro ka premtuar mirë, po nuk shihen ato pemë dekorative nëse janë bërë dikun. Po, atë përgjigje tani zoti Berisha minutazhin. Jo, nuk veç pe plotësoj se s'kam që më përgjigj. Në 2018-2021 ne kemi ndërtuar një ÇMF të kompleksit 300, ÇMF shumë moderne. Kemi ndërtuar një ÇMF në Bardh Madh, jemi të e përfunduar në Slatin të Madhe dhe kemi përfunduar në Miradi tepërme. Do me thonë, kemi ndërtuar ma shumë se sa që kemi premtuar. Pastaj kemi zgjeruar ÇKMF në Fushë Kosovë, pastaj kemi bërë shërbime të tjera, shtëpi të ndërtuara 100, renovime 154, e gjëra të ngjashme. Askush nuk ti më hënë këtu që janë bërë, një ÇMF të lagja që para parë të Hekrua nuk është bërë, ajo ka qenë e premtuar, për Bardh Madh ka qenë ÇMF-ja, mirë po edhe nuk e ke pas në program, po ka orë donacion pe Katarit, edhe është ndërtuar. Ajo në Slatin të Madhe në Miradi Jo, nëse mundem. Na dikun kemi realizuar për 4 vite mbi 286 projekte. Se sa i premton 20, 30, 40 nuk ka fare rëndësi, sot e pishoj që po merren me kësi farë gjëra, po e rëndësishme është sa i ke realizu. Ka plot ndryshime të atyre që i premton gjatë 4 vite, se 4 vite janë shumë. Dhe s'mundesh ti me pengi i disa premtimeve. Disa natyrisht që nuk realizohen për shkaqe të ndryshme. Mirë, po disa janë ma bazike, si për çështja e shëndetësisë është çështje prioritare. Shëndetësia kemi të i kalu krejt. Që ajo që më feja të Hekrua nuk është ndërtu. Cila? Që është ka qenë para kohë. Kompleksi 300 është ndërtu. Unë nuk isha marrë shumë me këto probleme të objekteve që më fës, unë kisha cek një problem që tash për tash në Fushë Kosovë, për momentin në ÇMF ku bën testet për Covid, që 3 javë nuk ka material dhe qytetarët nuk mund të testohen aty. Nuk ka teste? Nuk ka teste dhe dërgohen ose në Institutin Kombëtar të Shëndetit Publik ose në lagjen e Mshirë. Një herët problem që mu më shqetëson sepse vjen nga i komunitet, nga Medvegja,
qytetarët në fushë Kosovë, Prishtinë dhe në Gjilan, ku janë të koncentruar, të cilët nuk janë të pajisur me dokumentat të Republikës Kosovës, nuk mund të vaksionohen, sepse nuk i pranon sistemi. Dhe unë e kam atë hall aty, jo këto objekte, se këto mujmë i ndërtu, nëse e kemë vullnetin e mirë, por tash do të gjejmë zgjidhje. Po, pastaj do të përgjigjesh zoti Berisha, vetëm le të ketë është petar këtë se si gratë me foshnjat vogla vinë në Prishtinë për kontrolla shumë thjeshta. Në gjithë fushë Kosovën është vetëm një pediatër dhe ne kemi sot mbi 7.000 banor për që frekuentojnë në fushë Kosovë, edhe është e pa mundur gjitha ato kontrolla me gjitha ata fëmijë. Dhe nuk ka pediatër? Vetëm një është në qendrën dhe është e pa mundur me kontrollu dhe shumë gra me fëmijë të vegjël vinë në Prishtinë për kontrolla minimale, për kontrolla të thjeshta, ose detyrohen me shku në për privat, që është shumë e kushtueshme për ato nëna. Pse kemi mungesë të pediatrit, zoti Berisha, kanë që është mundësia për me... Kanë qenë dy, një ka shkue, ka betë një pediatër, është një pediatër shumë i mirë, dhe që këmë vetë vogla... Ne, personeli është nga regjistrimi kaluar me 34.000 banor. 174 banor. banor. Do më thonë është problem, ka pas regjistrim popullsisë këtë vit, dhe kjo nga godet mas shumë t'i neve. Shumë nga godet. Nuk është regjistrimi, kjo është një arsye absurde në kryetarit aktual të komunës, të regjistrimi. Nuk i jap shërbimet nëse nuk e ka vend banimi në fushë Kosovë, siç e ka Prishtina, shumë thjesht kjo, po bëhet mi 5-6 vjet që e ka këtë shërbim Prishtinë të rregulluar. Nuk marr modelet huaja, unë e ka modelin tim. Po modelet ka trahur. Jo, so ka trahur. Me të vërtet, disa prej shërbimeve mungojnë në QKMF, ose që ata kolegu që do të shkojnë në Prishtinë, e tjera që ta plotësojnë programin tim e kemi parapar përfshirjen e shërbimeve të reja konsultative, këshillimore për gra, shtatzëna dhe nëna gjithënëse, që është shumë e nevojshme, sepse ju të gjitha e kanë mundësinë financiare që të shkojnë në privat, të sektori privat, mirë po këto do t'ja ofrojmë në qendrën e kryesurit mjekësisë familjare, sepse kemi shumë raste që kanë nevojë. Sepse unë prapë kam hallin të qytetarët e Medvegjës dhe los kolegun që vjen nga partia që është në pushtet, le të merë një iniciativë, sepse kë ma le të hynë qeveri ose në ministri, unë kom prit 15 ditë para ministrisë dhe nuk unë kam pranu, dhe të zgjedhë këtë halë. Sepse këta qytetarë çdo ditë rrezikohen të infektohen dhe të vdesin. Dhe pjesa tjetër mu këtu për momentin nuk është aq imediate dhe nuk më intereson as shumë. Është zgjidhja e hallit ty në qytetarëve. Po ta japë, se mu drejtu, po ta japë përgjigjen që 90% e ma tepër të tyre qytetarëve janë të vaksionuar, edhe se peshon shumë debate, bën çështje, nuk i sakt, sepse mas pari nuk e nëse ka diçka, unë ku të vi kryetar, gjithë ata kanë mund. Jo, ata dhe i të vishti kryetar edhe unë në vdesin. Dhe ti nuk e di numrin e tyne. Po mirë, se nuk jam pozitë. Masi nuk e di numrin e tyne, për ti kije në listën tonë, kije asambles të Medvegjës. Dhe ata mujnë me talon një numër. E dim të gjithë se 90 e ma tepër përcent të tyre janë të vaksionuar. Unë e mbyllë këtë qështë. Nuk keni arritur ta zgjidhni, të kërkoni mesazh, po, do ta ketë. Në muajin maj, është bërë një shkres Ministrisë Shëndetësisë që t'ju lejohet këtyre njerëzve të vaksinohen. Ka plot vende dhe plot shtete që kanë vaksinuar pa kufi njerëz, ose kanë pa të arsyeshme me ditë se nga janë edhe ka janë. Edhe turista. Tek ne s'ka pas vaksina, domethënë deri vonë s'ka pas vaksina. Dhe ne nga e hëna ose nga e martja, ne do të fillojmë t'i vaksinojmë. Në sot e ku marrë një vendim që do të fillojnë me i vaksinu, pa marrë parasysh se si do të shkoj rrjedha. Shumë mirë. Kush? Pas që pesgjidhëm që të problem. Po që ditën me këto planifikimet e buxhetit këtë pa ushallë. Për shembull, është miratu buxheti për vitin e ardhshëm për 2022 dhe në premtimet që jap në plan programin kryetari aktual, kryetari aktual nuk përputhen shërbimet e planifikimit që kemi na 2021-2024. Sot në plan programin e kryetarit aktual ka që kam ndryshu tjegullat thët kulmeve të shtëpive. Këtu duhet të ndërmarrë masat edhe KQZ-ja, edhe Ministria, që kjo është një blerje e votave publike në rrjetet sociale. Si ka drejt në kryetari komunës me andru tjegullat fshatarëve në përshpia. Ku ke pak në botë nuk ka. Këtu në lus KQZ-n publikisht, ti merr masat që atë plan program nuk mund të zbatoj se nuk do të bëhet kryetar. Tjetri vendim, është një vendim që është nxjerrë me datën 30/9/2021, ku thot lejohet ndarja mjete financiare për ndihmë dhe kompenzim dëmeve të shkaktuara për vërshimit e muajit janar 2021. 120 persona, sipas propozimit.
Vërshimet kanë qenë në janar të 2021-s. Nga ato vërshimet, kemi shumë qytetarë që kanë pas doma me 10 mijëra euro. Ata qytetarë nuk janë në këtë listë. 120 personat që janë, në garantoj që mbi 60% janë qytetarë të cilat as kërkesa nuk kanë pas, kërkesat si duket ose nuk i kanë hish, ose janë të falsifikuara, dhe nuk ka pas vërshimin e ato logje. Kanë do bugjet në shumën prej 300 euro, për person të 120 persona. Kjo është një blerje votave direkte dhe losë edhe këto kjo që zënë dhe ministrin që a ka drejt kjo vendim e marë në kohën e fushatës sekretar aktual. Po sigurisht është ndesh me premtimet e fushatës. Këtë listën edhe është e vërtet që kemi marrë vendim me i kompenzu. Kanë qenë disa vërshime, ndodhin vërshime gjithkohë. Dhe e kom bo një shtab, e kom bo një komision, dhe listën e atyre e ka bo në kryetari i zotit Tërnava. Kush e ka bo, kush? Në kryetari. Cili në kryetar? Në kryetari ju. Shu ka emrin? Ka Shala më janë. S'kam në kryetar, kjo është një gënje, është të rekullume. Mos gënjet, lutën që më shtin me të thonë si jema i vjetër, po vjen shumë kesh. Milajmë Shala nuk konë strukturat partijës hesh. Jo pjanisi, Shefke Veseli është imratiste, për me në organogram kryetari në ndegës. Ajo është... Edhe këto janë kompenzu, ta shenë kompenzu, më s'fol fjallë në dyta. Po më shtin me folë. Qysh publikisht gënjan që kiti din që Shefke Veseli është. Po në ta thëmë argument se së më vjen marë kër e kam me drejt. Jo, po vjen marë këtë mosh me thonë Milajmë Shala në kryetari degës. Që së është Milajmë Shala? është Aida Alimi në kryetari? Së është e vërtet që e din gjithë qytetarët e fushë Kosovës se kush është. Po jo, do ta kundërshtoj se se lejoj, nuk e lejojnë televizion publikisht asë njëri me gënjë dhe mëjtë. Zoti Shala në kryetari. So është, i kam dokumentat, janë në Facebook, Zoti Berisha, janë publikisht se kush është një kryetari. Se keni me ndru tjegullat, është baras me votat, është kalkulim me vota kjo? Ato jenë projekte. Sa do të realizohet, ajo është projekt. Dhe ka projektet shumëta për rrujtjen e energjisë. Dhe ka projektet shumëta për turizm. Dhe bregu që niset nga Goleshi dhe nga Graboc, janë disa fshatra shumë të bukura që janë buzë moleve. Dhe zakonisht tjegullat e kushe nuk shkojnë. Nuk shkojnë. Pra e keni për... Dhe ne do të provojmë që me donacione, po edhe me tyra tona, të fillojmë një pilot projekt me tjegullat që do të absorbojnë energjinë. Ka që është? Mirë. Bajqinca, Ismaili, që të kalojmë në tim tjetër, vetëm dua që më do të ngritim dhe qështjen e minoritetet, ata do të vaksionohen, nuk ka shkuar mirë puna me ta, edhe të personat i model që në shtrirë nuk mund të shkojnë në qendrën e vaksionimit, nuk janë vaksionuar, nuk shkojnë të shkohet në shtëpi, po thani. Me ekipe mobile duhet. Gjithashtu sa i përket menaxhimit të pandemisë me mjete financiare, nuk janë keq përdorur, keq menaxhuar, ju është dhënë disa OJQ-ve për të bërë, do të thotë, shërbime për pandemin, kanë marrë pjesë paga personeli administrativ e tyre, kjo ka qenë gjetje dhe auditorit të përgjithshëm, është paguar një spital privat për të shërbyer për teste për sektorin publik. Kush e ka paguar? E ka paguar komuna, po më thoni, e keni fakto, e keni të argumentuar, zoti Bajqica? Po, fakto është kritur dhe një kazim penal. Do të ketë mundësi, zoti Berisha, është zoti Ismaili? Për me plësu kolegun, në një nga mbledhjet nuk e moj me, por është ndonjë shumë... Në Kovend Komunal? Po, në Kovend është votu dhe është ndonjë shumë dikon mbi 80.000 euro për mundësinë e qytetare me u testu, dhe një pjesë e madhe kanë shfrizu, nuk e di numrin sa, në Euromed atë ofër, tash mos t'i bëjmë reklam, sa kanë shfrizu nuk e di, sa ju në hargjit nuk e di, pjesa tjetër ku kam jetë, nuk kam atë informacion. Po ato i ndonë Kovendin komunal nga jenë votu nga të s'ka parë. Pas teste dhe pas taj kanë vraput që të gjithë me u testua, po këpton? Dhe ju ja keni bërë... Dhe naturisht që ka qenë një ligj atëherë, asë që ju ka dhoni një prej qendra kryesore atër, që është që e firma, e cila ka bërë teste për qytetarë. Ka që është. Po, ajo në arsyetua të shpenzime. Sigurisht në arsyetua se tu kërkush të teste pa parë. Nuk ka kërkun dëshmi. Edhe një tjetër që ta them që Kuvendi Komunal në fund vitit të kaluar ka ndarë mjetet që t'i kompenzoj qytetarë që kanë qenë prekur me Covid me nga 100 euro dhe ajo nuk është realizuar asnjëherë deri tani. Tani do të realizohet se kjo lidhet edhe me pjesën bugjetore. Unë e thash edhe më herët.
ka që një muj që ne kemi përmbush buxhetin për këtë vit. Po pse Dhe na punojmë, shiko, kryetar një Dhe na vit më punojmë prit? dhe na punojmë për 4-5 Kam muaj të pas ardhshëm. mundje, ju kanë thellu Seancën e ardhshme që do ta kena mbrana javës, i kemi planifikuar ja 500 ose 600.000 euro, se dikun 6.000 diçka janë. Po tash është edhe fushat zgjedhore, nuk duhet me e shmendo tash. E valla, Qa do me fushat zgjedhore sot e fushat zgjedhore nesër. Jo, më po ke pas është fillim vitit se zotri ju kanë Tënava, tepru mjetet, du mu i kanë Vilona bortur- të mjetë. Du më i kanë bortur mjetet 3 Po i milion bartëm euro se, për vitit shiko, kalun ti këtë vit. nuk ki asnjë mundësi tjetër për mos mi bart mjetet e nëntorit edhe dhjetorit. Po mirë Nuk dhe- mësh mi shpenzu. Po mirë dhe një janar, pse s'ju ke shpërndas qytetarëve? Për shkak, po si kemi pas. Në Po, vitin e thu që kaluar, keni shiko, marrë edhe në një fakt tërë po ta jap. Vitin e kaluar, vetëm në dhjetori kemi pas 900.000 euro të hyra. Që ti nuk A i mësh keni me di sa do t'i arkëtuar? kesh. A i keni arkëtuar? Unë i thomi kena pas në buxhet, këtë thot ai keni arkëtuar. Po dhe- Ato janë bart, ato bartën se nuk mundesh ti ndryshe. E pa- ato pse janë s'ju ke procedura shpërndas një buxhetore. janar qytetarëve me plësu vendimin me zbatu që i keni Po marrë? në janar s'fillon asnjë Po procedurë. përsëritim fjalën shko, tjetër. ka, Do ta dëgjojmë zotrin Tënava, lutem. Po, Po Fillon asnjë përsëritem. procedurë. Nga lista që ju ndo për ndihmën që përreshje, për vërshimet, 52 njerëz janë të lagjës 28 të lagjës 29. Dhe çfarë do të thotë kjo? Kjo do të thotë që shumica nga këta nuk kanë pas dome nga vërshimet. Dhe kjo është blerje direkt në kohën prej kërkesat, vërshimet kanë qenë janar dhe është pritur deri në tetor, deri në 2 javë para zgjedhjeve ndohen subvencionimet. Edhe ku ndohen të shumica e njerëzve që nuk kanë pas dome prej vërshimeve. Unë kërkoj hetim direkt për këtë rast dhe kërkoj nga... Zotri Berisha, keni përgjigje Edhe për unë këtë? kërkoj hetim për këtë rast. Po, më. Sepse ato janë ka 200 euro, se di sa, që kanë pas vërshime në atë pjesë bile ka Lismiri, ka 28, Po këto 29, lagjet dhe pjesë e 28, Lismirit ka kanë pas pas kogja vërshime? shumë vërshime. Dhe Ka ka pas- qenë Janë ndonë lagje në Karada ku s'ka pas vërshime. Unë kam listë këtu ku janë lagje në Karada ku s'ka pas vërshime, se s'kemi lumejnë dhe kanë morë gradë. Është për mu befasu Nuk është veç se të si lumej blejet vërshime, vota po vonë dhe të gjithë lumej. qytetarët e Fushë Kosovës sot e kanë kuptu që në Fushë Kosovë fitohet me blerjet votave. Fatkeqësisht duke u përdorur Ako gjendja zoti ekonomike, sociale e Tënava- gjithë qytetarëve të rënd, blejet vota dhe fitohet pushteti me mandate Unë të tëra. mendoj që ne kemi qytetar të emancipuar që besoj Po, shumë... edhe ne besoj shumë. Shumë besoj. Vetëm këtu duhet i dinë gjithë qytetarët që është Po, bërë një pa besojmë drejt. Kemi qytetarë që kanë shumë dome me 10.000 euro dhe nuk janë këtë listë. Nuk Dhe janë unë kam këtë listë, anketë, po, nuk më janë thoni. këtë listë. Janë me 10 qytetarë që janë anku. Ndodh kjo zotri Berisha I kam unë emrat ku janë. Ka lagje që nuk kanë pas vërshime fare dhe do t'i marrin këto para, qofshin edhe 200 euro, po lagje që kanë pasur shumë vërshime nuk janë këtë listë. Na e thamë edhe një debat dikun që në Fushë Kosovë vinë 4 lumej, vinë shumë ujna nga këtë Kosova, edhe ka vërshime. Mandej ka edhe vërshime vetë në disa shtëpi në Livadhe të Bresjes e në fushat saktuarat që vetë do më thonë janë shumë të lakta dhe janë shumë me probleme. Ne kemi me pagu qaq sa kemi pare. Ma shumë së Orat e probleme. Kur të vinë këta li të paguin ma shumë. Mirë, e kemi një kronik tani që flet për komunën e Fushë Kosovës, e kemi quajtur fakte për komunën dhe do të rikthehemi të flasim për digasteret e tjera. Fushë Kosova është qytet dhe komunë në pjesën qendrore të Kosovës. Komuna i takon regionit të Prishtinës dhe është e formuar në vitin 1989 nga një pjesë e komunës së atëhershme të Prishtinës. Sot është një nga komunat më dinamike, e cila po përjeton ndryshime të mëdha urbanistike. Ka një sipërfaqe prej 89 km². Demografia e kësaj komune ka ndryshuar në dekadet e fundit. Megjithatë, sipas regjistrimit të popullsisë në vitin 2011, ka gjithsej 34.718 banorë. Në këtë komunë janë 17 fshatra, ndërsa sipas të dhënave të KQZ-s, në këtë komunë kanë të drejtë vote 20.289 qytetarë, në 15 qendra të votimit dhe 50 vend votime. Brenda kësaj komune janë 3 shkolla të mesme, 10 shkolla fillore dhe 1 qerdhe. Gjithashtu ka një qendër kryesore të mjekësisë familjare dhe 7 qendra të mjekësisë familjare. Një pjesë e zonës industriale e Prishtinës gjendet në territorin e komunës së Fushë Kosovës. Brenda kësaj komune
është nyja kryesore e komunikacionit hekurudhor të Kosovës. Megjithatë, pas luftës ky sektor është zhvilluar pak. Sektori i zehtarisë është e zhvilluar fal mihjes në bardh të madh. Gjithashtu prodhimtaria, tregtia dhe ndërtimtaria luajnë rol të rëndësishëm ekonomik të kësaj komune, duke punësuar shumë qytetarë. Buxheti komunal i komunës për vitin 2020 ishte 12.6 milion euro. Për vitin 2021 ishte 10.9 milion euro, ndërsa është projektuar për vitin 2022 një buxhet prej 11.6 milion euro. Kryetari i parë i zgjedhur i komunës ishte Skënder Zogaj, ndërsa tani këtë pozitë e mban Burim Berisha. Kuvendi komunal i Fushë Kosovës përbëhet nga Lidhja Demokratike e Kosovës me 12 asamblist. Pastaj vjen Partia Demokratike e Kosovës me 4 asamblist, Vetvendosja me 4, Nisma me 1 asamblist, AKR me 1 asamblist, Partia Drejtësisë me 1, PLE me 1, GIS me 1 asamblist dhe PDAK gjithashtu me 1 asamblist. Në zgjedhjet lokale me 18 tetor kandidojnë Hasan Ismaili nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, Enver Bajqinca nga Vetvendosja, Burim Berisha nga Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Rahim Tërnava nga Partia Demokratike e Kosovës. Bëhu aktiv, dil e voto. Rikthehemi në studio, po vazhdojmë pak debati këtu, pak më i qetë se para kamerave, të drejtën. Ka më shumë qetësi në debat, por ajo që tha në kronik edhe gazetari ynë është Fushë Kosova është një komunë dinamike, e cila realisht ka përjetuar ndryshime të mëdha dhe tema që do të vazhdojmë tani të diskutojmë është kjo puna e ndërtimeve, infrastrukturës rrugore, dhe të tjerave. Është koha juaj, po nisim me zotri Ismailin, që ta ndroj radhën pak. Unë po filloj kështu. Në vitin 2005 është votu plani zhvillimor urban në komunën e Fushë Kosovës. E ka nis ish kryetari Zogaj, e ka përfundu kryetari Tanisha. Dhe aty ka qenë një plan shumë e mirë si kjo që është tash, ka qenë P+6+9 kulm, që do të të përdhesa 6 katë edhe 9 kulmi, ka qenë ndërtimi i bjen dikon 40% ndërtim, 60% ka qenë hapësirë, dhe në 2011, me revidimin e planit urban, e kam bërë revidimin, dhe aty ka fillu të në jo pak, që kjo që është tash në Fushë Kosovë, dhe unë e kam thonë edhe një emision tjetër, dora ju Mallkov të gjitha atyne asamblezëve që kanë ngri dorën dhe kanë votu këtë plan. Dhe çfarë duhet bëhet zoti Ismaili tani? Po tash e kje ma letë, sepse në shtator 2020-ës është votu ligji mbi harta zonale dhe ligji mbi harta zonale specifikon sakt koeficientin sa ndërtohet edhe ku ndërtohet. Por ato të tjera do të mbesin. Harta zonale do të me pas mbrapa edhe planin zhvillimor urban që do të më botash, sa ato specifikojnë edhe disa lagje ku nuk ka mundësi më ndërtu sepse jenë parcelat e vogla, ka rrugë. Kaç minuta është mora me pyetje, kështu që ka edhe po ata kujdes me Unë mboj mend Fushë Kosovën si ka qenë para luftës, ka qenë shumë e mirë për gjatë rrugës magjistrale, ka qenë vetëm një rend shtëpia, edhe ato me hapësira. Kështu e do Fushë Kosovës? Jo, nuk do me thonë ato. Ne kemi dështu tranzit kërë jo. Tranzit se ka po vrana. Kemi dështu historikisht me bërë një planifikim dhe rregullim urban si duhet. Nëse shikon loqen Dardania nga harta në Google e sheh vetëm beton dhe ndërtesa. Kjo ka kriju fyte të ngushta. Kjo ka kriju fyte të ngushta në sektorin e arsimit, në sektorin e shëndetësisë e në të gjitha sferat e tjera. Si e shihni ju në mandatin tuaj të Fushë Kosovën në aspektin e infrastrukturës edhe planit urban? Unë e shë me ndërtum bazë të hartës zonale dhe me paraprim me infrastrukturë. Me paraprim me infrastrukturë, me shërby gjithë qytetarëve që vinë. Mirë, është zotri Tërnava? 4 mandate qeverisje me Fushë Kosovën të njëjtit persona, dhe Fushë Kosovën e kanë ndërtu personat privat, dhe jo ata juridik, si thirrën momentalisht
se ne kemi zhvillu Fushë Kosovën. Qysh është zhvillu Fushë Kosova? O punu, po qysh o punu shumë keq. Kur ka pas mundësi tjetë qytetin, ndoshta më i mirë në Kosovë të marrë parasysh gjeografikisht e ka pozicionin më të mirë në Kosovë. Po është zhvillu ndërtesa në gjitën, janë nxënë trotuarët, fëmijët duhet me ecë nëpër rrugë, prindërit detyrohen që shkollën edhe pse afër nëse e kanë duhet me çu deri në shkollë se s'kan ka me ecë, se janë zaptu trotuarët. Edhe kualiteti ndërtimeve nuk është nivelin e duhur të shumica ndërtete, shumë banor kanë probleme me nxjerr fletat poseduese për shkak të telasheve me prona të ndryshme dhe me ndërtues të ndryshëm. Në Fushë Kosovë Dhe çfarë mund bëhet tani? Në Fushë Kosovë mund bëhet aty ku kemi hapësirë për me ndërtu parqe urbane, du të ndërtojmë parqe urbane. Në lagjën Dardania du të bëhen rrugë një kashe, se nuk është investim i madh, trotuarët zgjerohen dhe rrugë një kashe mundsojnë. Mund vazhdo se ta mora pak minutazhin në pyetje. Pra, do të thonë parqe urbane në lagjën Dardania? Në gjithë lagjën Dardania ku kemi njësa do hapësirë të vogël të ndërtohen parqe të vogla, ndërsa hapësira dhe ndërtohet pem fidane në dy anë të rrugës, rrugë një kashe, është projektin e kemi prezantuar në rrjetet sociale, nuk është i kushtueshëm. Gjelbrimi është më i liri për me bëj gjelbrim në Kosovë ku ne na mungon. Nuk është ndaj shumë më madhe që duhet. Krejt çka duhet me pas vullnet me përvjell durët dhe me mbjell ato fidane, jo me najt me durë në xhepa si kryetari që kanë që janë 20 vjet. Zoti Berisha? Ato që tha kandidati është e vërtet. Tani kemi edhe hartat zonale, kemi bo planin e mobilitetit, është para përfundimit, besoj edhe një seancë duhet, dhe plani i mobilitetit i rregullon shumë gjëra. Këto që i tha kandidati tjetër, rregullon rrugë një kashe, rregullon trotuarët, rregullon rrethotullimet, rregullon ku do të jenë rrugë të reja, ku do të jenë po këto që janë ndërtuar kryetari rregullon? Po ato që janë ndërtuar, ato s'ka nevojë me rregulluar, ato mos me qenë ai fal gjendje e mirë, njerëz nuk vinë me jetu aty ku keq. Aty kërkush nuk shkon me jetuar në vendet ku s'ka perspektivë. Punojnë gati mbi 15.000 njerëz në Fushë Kosovë. Është i numër i lakmueshëm i vendeve të punës, ka shumë biznese, janë mbi 1400 biznese që operojnë. Dhe ka mundësi jashtëzakonshme për fëmijët e tyre edhe për një jetë shumë të mirë. Kjo që tha zoti Tërnava, cilësia e kanë bërë personat privat, nuk është bërë. Shiko, ndërtimet i bëjnë biznesi privat, ndërtime nuk bëjnë, domethënë. Me leje. Po natyrisht, pjesa dërmuese. Fleta poseduese problem? Ja, s'di unë që ka. Te unë së shtanë kërë kush. Shqyqani, vështë sharuemi, nuk jam unë e kundër ndërtime, se ndoshta u kesh kuptu. Jam për ndërtime, po ndërtime me plan. I përkrahur me ato zhvillimin e bizneseve edhe ndërtimet. Mirë po, duhet ju pri komuna me infrastrukturë të nevojshme, me ju shërby gjithë qytetarëve që vinë. Edhe ka mundur në mënyrë ma graduale, jo me një dinamik të përshpejtuar. Sot në Fushë Kosovë, çmimet e banesave janë përgjysmë më lirë se sa në Prishtinë. Është frizuar edhe një kohë kur në mandatin e kaluar Shpend Ahmetit i kanë dalë ndërtimet në Prishtina, atëherë kanë ardhur në Fushë Kosovë dhe është bërë kjo katrahur kaos urbanistik që është bërë. Kështu që ne kemi shumë problem aty me përmirësu gjendjen, mirë po duhet të përpiqemi që ta lehtësojmë funksionimin me rrugë një kashe për shembull në lagjën Dardania, me ndërtimin e disa parkingjeve dhe me nxjerrjen e disa pemëve gjelbrimeve dekorative për gjatë rrugëve. Po zoti Ismaili? Ajo pjesë atje është ndërtu që është ndërtu, po thëmë ndërtu me vendim të kuvendit komunal, dhe ka kompani dhe investitorë të pandërgjeshëm që nuk i kanë përfil edhe lejet apo kushte që i kanë marrë, kanë zgjënu, kanë bi ndërtu. Aty e vetëm mundësi është që tha kryetari. Po s'kanë reagu inspektorët, po më thonin? Po kanë reagu inspektorët, i kanë me 10 rallon gjykat, po gjykata ka 5 vjetë. 10 vendimi janë që nuk janë zbatu për drejtorisë inspeksione dhe kjo është një metë e madhe që duhet me dhënë nga dhe drejtësia duhet më marrë me ata njerëz. Ka edhe lonë gjykat, e di që inspeksioni ka që edhe lonë gjykat, po gjykata tash dhe i vjenë rana të një 3-4 vjetë pesaj, objekti është ndërtu, rënim s'ka, dhe e vetëmja mundësia të është mini parqet vogle, mes aty në hapësirave të banesave që ka mundit me ndodhë, dhe mbjellje e pemëve dekoruse, s'paku me ndalë pak atë gazin aty në automjeti edhe atë plonë. Ndryshe, sa ato si janë rota tash me lëvizna, edhe me bona i parka. Është e pa mundur. Po, zotë Tërnava? Po, një mundësi e mirë është nëse zgjidhemi unë kryetar do të afroj për
transportin lokal do ta bëjmë falas për gjitha fshatrat dhe qytetin, që të lirohet komunikacioni në qytet dhe të ketë transport nga ora 7 mëngjesit për gjitha fshatrave në qytet deri në orët e vona deri në 12 natës. Duke marrë parasysh se tani shumë pastor që të rinj që kanë dëshirë me ardhmë me punu në qytet nuk kanë mundësinë për shkak që nuk kemi transport në orët e vona dhe ata detyrohen me taksi që është e pamundur me përballu shpenzimeve edhe për ato pagat me orë që marrin. Kështu që ne do të ofrojmë transportin publik dhe kjo do ndikojë edhe në ndotjen e ambientit dhe në sigurinë e komunikacion që do të vinë me autobus. Një diçka tjetër që duhet me përmend është prona publike që janë edhe nga niveli qendror, tash me ligj e lejon me bë bartjen, jo me bë shpronësimin, por me bë bartjen në nivel lokal dhe ato pronat e ofrohen në bizneseve për shfrytëzim afatgjat me qira minimale dhe të bëhet një zonë industriale për gjithë qytetarët e Fushkosovës, sidomos në aspektet e prodhimit ku tash kemi me dhjetra kërkesa dhe është më së nevojshme dhe këto do të realizojmë gjatë mandatit tonë. Po, flasim pak për rrugët në përfshatra, zotëri Berisha. Ku ka nevoj, janë të asfaltuara, do të ketë mundësi të asfaltohen, sepse nuk është Fushkosova vetëm ajo që e shohim. Ka disa fshatra për rreth dhe janë ata që po na shohin. Ka disa fshatra dhe ka disa fshatra që kanë pësuar një transformim të jashtëzakonshëm. Fshatra të cilat nuk kanë betë mrapa qytetit, kushtet e jetesës janë, kemi zhvillu një projekcion harmonik mes fshatit edhe qytetit. Nga pak qytetin nga ka thonë se po qoni ma shumë pare në katune, po me gjithat ato kanë qenë shumë pa zhvillume dhe kemi arrit që ti balancojmë. Rrugët pëthuj se janë të gjithat shtruara, edhe ta shposhtrojmë ka pak, disa rrugë, dhe ajo është infrastruktura themelore për njerën. Rruga është gjëja themelore edhe për njerën edhe për shoqërinë, do më thanë. Në mandatin e arshëm, premtim për ndonjë rrugë? Mandatin e arshëm për rrugë s'ka shumë me shtru, i kemi zvogluar investimet për rrugë, do t'jenë shumë atë vogla sepse pëthuj janë kry, po do të zgjenohen nga pak dikun dhe do të ketë rrugë të reja në për ora në për lagje të reja, naturisht që themelon. Po, është zoti Tërnava tani e ka kërkuar nëse fjallën? ka mundësi me fokusu kamerën, jemi në një oborë në Hens, që me ardhë tani, ku blehet vota me shtrurjet asfaltit mrenda oborit. Dhe kjo është jashtëligjshme se është në pronë private. Dhe me 10 raste këto ditë kemi që përdoret e njëjta metodë duke shtruar asfalt mrenda oborrit të shtëpive. Edhe këtu i lësë organet kompetente që të marrin masa, se edhe i lësë qytetarët... Është mrenda oborit ajo zotëri Tërnava? Mrenda oborit në shtëpi në pronë private. Kanë shtru edhe në Miradite për me të një antari jonin pronë private, me 100 metra kanë shtru asfalt, dhe kur shkon ankohet e drejtori urbanizmit, a dhe që i thë drejtori urbanizmit, thët ankohet me padin gjykat, thët se ta kompenzojmë thët edhe domin e pronës që ta këna bo, edhe thët ta hekim asfaltin. 1,5 milion këta i kanë hupë konteste për 4 vjetë në përgjykat. Zoti Berisha? Jo veç në Hens, po në këna shtru gjithkon. Në krejt vendbanimet, absolut, deri të garazhat, krejt qytetarë. Se ka shumë mundësi, ka komuna e Fushkosovës? Komuna e Fushkosovës është një komunë deti, nuk është më komunë fukara. Komuna e Fushkosovës për qytetarë se vetë. Komuna e Fushkosovës për qytetarë me investu tuj. Komuna e Fushkosovës pa punësin ma të madhe në Kosovë. Dhe jo veç në Hens, po gjithkur kena shtru asfaltët dhe kena Ta bëjnë një pyetje. Na kemi qenë tonë në përpërëndim, dhe kemi pasë se si shtrohen rrugë deri të dera shtëpis. Ta bëjnë një pyetje. E kemi një problem se kena mure në Kosovë, do më thonë, kena mure, jena pak ma... Se kishit hy edhe me brenda me asfalt? Edhe mbrana i na hi. Me vjen keq farë... Vesh një pyetje. Kontestojnë anë këtë qështë. E arsyetën keq përdorimin e paras publike, ujë nuk kemi, elementar, në shumicën e fshatrave. Shërbim qytetarve. Isha para 3 dite në fshatin Hens. Edhe asfalti ju kështë shtru dhejtë dyert, kështë si që pësër. Mirë për të shkolla nuk ishte dërgu asfalti, pse nuk është shtru ashtë? Të cila shkolla? Të shkolla Hensit. Shkolla Hensit me asfalt, me salë, banorët me të kunë se nuk me ka çdo gjë, se di se i banorë konë, po s'ke qenë të shkolla Hensit. Jo, të shkolla. Mirë, me qenë se pas kemi bugjet, ndërru me gazetare. Jo, kanalizimi në logjen Ademajve nuk është i shtrua. Mos kemi kanalizim që probleme në shumë shatra. Nuk ka në Slatinën magistrale. Në Slatinë Hensi ka mirë. Për çka? Se s'ka asfalt, po ka kubza para shkollës. Po mira e kubza. Arsyetër po shtetë. Koalicion apo? Te Slatina e molle i del kanalizimin te Slatina e vogël do të ka për Hens, ka mundësi mos zgjeru, sepse është e ngushtë. Ajo fshat i madh,
ka lëvizje Ka pak dhe ka mundësi probleme mos zgjeru. profesore. A? Ka mundësi mos zgjeru. Dhe ka mundësi mos zgjeru rruga prej Slatinës, që na e përdorëm atë rrugën deri te Pishat nal. Është një park shumë i mirë, edhe ajo ka mundësi mos zgjeru. Masi qenë ka deti, veç një plotësim. Masi qenë ka deti, pse të komunitetet shumë rrugë kemi pa shtru? Pse ne kemi ujë, që është gjë elementare në shumë fshatra, do të thëtë kesh menaxhem dhe blerje votës direkte. Ku s'ka ujë zotri Tërnava? Po s'ka në Lismer, s'ka në Bartë Madhë, s'ka ku jeton Prenteme, s'ka në Slatin një pjesë, s'ka ujtë pishëm, kryetarën e kemi legalisht kyqën në ujtë pishëm, edhe kesh përduru si ujet i ndërmarrjes publike. Po je kyqën edhe legalisht në Gypin që shkon për drenas, ato ta dëshmoj kur dush. Kanalizim një lagje në Slatin nuk ka, ku ujrat e zeza dhe shtëpiat e kryetarit derdhen në përkojshi është shumë keq, më vjen keq prej Slatinës. Unë e siguroj që në Slatin do të bënë në përfshatra investime 3 fesh, se që janë bënë vetëm asfalt. Dhe i lusë qytetarët që mos pranojnë asfalt të vrana se zhvillimi ekonomik dhe të ngritet. Pretni sepse do duhet t'i përgjigjë. Dhe që mos kalojmë për temës tem, kur të shqyrtojmë një temë, shkojmë dhe... Po në infrastruktur jemi? Po, infrastruktura. Te Se jena uji. një infrastruktur, po, ka disa lagjet që, qysh i përmani, në për disa fshatra, është e vërtet që ka munges ujna, ka reduktime, ka kompania, Prishtina, e të njajshme. Jo, mërë s'ka sistem heq, s'ka rjetë heq, qysh reduktime. S'pa ku qyteti është zgjidhë. A ko arilo që rjetë sistemi të sjellësit, që keni investu jo se në ndërmarja publike? Gjithë qytetarët me bunare në 2021 shpojnë me ka 10 bunare, fshatarët e shkretu mundu me siguru ujnë e pishën. Në Ariloq janë 2 bunare publike. Me bunare, në 2021 njënë ka Ariloqi nuk ka, se Ariloqi është pjesë e largët atje, nuk mërët me shku sistemi një. E pare ki detje, s'ki mundësi me... Deti naturisht, po si ka arkoa për në bashkë. Unë e kam 2 shqetësime. Kjo është logja kolonia, në cilën asë njëherë nuk është investu. Është e vërtet. Ashtë ajo mas policisë atje. Është e vërtet. Bile kjo logja është, koronën 70-ën komronë në fushë Kosovë, dëvet me të ndërtesa 4 katë që kanë qenë këtu. Dhe quhet logja Italia, se italianët e kanë ndërtu në... Po, dhe këtu së është ndërtu. Dhe pse nuk është investu asë njerë këtu, zoti Berisha? Të thonë drejtë investimet, po, absolut e pranoj që nuk ka pas investime, ka pas dvogla, disa investime dvogla, por investime thelpsore nuk ka pas. E kemi projektin... E keni në plan të investoni dikush në këtë lagje? E kemi projektin edhe këtë vit. Ta kanë me të halë. Këtë vit do të investoni. Shqecimi tjetër është kjo deponia. Kjo është deponia. E mbeturinave, rruga ka shkojnë për Kuzmin. Këta është e vërtet që... Kosova raport me komuna tjera renditet e 6 me rjetin më tull të menagjimin mbeturinave. Është një nga të gjeturat e këtyre organizatave që i përmendë zoti Berisha, por realisht që janë shumë serioze dhe profesionale. Kjo është një deponi që e bojnë qytetarë. Kjo është rruga prej fushë Kosove, rrugë si tranzit me dalë ka Kuzmini. Disa herë është pastru, disa herë, po kjo mrena ditës mbushet. E vetëmja mundësia është, aty të vendosin kamerat, dhe në këto kamerat kënë qasje edhe policia dhe inspekcioni, i komunës, dhe denonë qytetarë, po të thoni si vetisim. Unë kam po vetë, qytetarë, po. Kaqë, zoti Ismaili është zotri Bajqinca. Dishta me theksu që ne në lagjen kolonia kemë planifikuar që 7 ndërthesa banimit kolektiv që do t'i renovojmë, do t'i lymë nga ona jashme. Qeremidet e kënë? Jo, qeremidet që. Jam drajone. Në shatu. Edhe në Bresje, që në 3 ndërtesa, atu do t'i lymë dhe do t'i fasadojmë. Do të investojmë në... Aty kështë nevoj për rrugë, zoti Në rrugë, po dhe për rrugë. Me sa pash në fotografi ishte... Edhe në shirita bicikletash, do t'i ndërlidhim fshatrat me qytetin, po edhe me ana qytetit që ta përkrome, stimulojmë lëvizjen e udhëtimin e njerëzve me bicikleta. Zoti Berisha dhe zoti Tërnava është në fund. Të mjedisit, po nalëm pak të mjedisi, me qenë se hapi Sani, është bo punë e madhe të mjedisi. Shpërndarja e kontinjerëve është 100% territor. Inkasimi i parave është dikun mi 92-3%. Ajo është masë cila të regon, indikatori cili të regon. Pastaj, kemi shpërnda vetëm në 4 vitet e fundit mbi 10.000 kontinjerë. 10.000. Kemi marrë 3 shpërblimet kryesore, 2 shpërblimet, 3 gizit, mi 500.000 euro, do më thonë, për mjedes, unë zdi ku i kanë gjetë ata, më në qitë gjohë. Jo, e thonë edhe këtë, realisht e thonë edhe këtë që po e thonë ju, që i kanë gjetë të dyrat, edhe këtë që se keni bërë gjëra tjera. që po, zoti Tërnava. Po,
Është një vendim i marrë në komunën e Fushkosovës, është një vendim i jashtëligjshëm, na sharron kryetari se si janë ndo 187.000 euro për me mbyll gropat e rrugëve në komunën e Fushkosovës dhe thotë që janë vetëm 10%, ndërsa ku ki të ndertë 1.800.000 për rrugë, a ki dikën? Në komunën Kjo tonë. është se cila komunë, edhe na natyrisht, kemi kompani për mirëmbajtjen e rrugëve, dhe kjo është një tender korniz për 3 vite që përcaktohet shumë. Kaq është. Jo. Nuk është ajo. Kjo nuk ka ajo qenë është planifikim urban në planifikim të prokurimit. Kjo është një keshpërdorim, po do të mirë drejtësia me këtë punë. 187.300 euro janë shpërnda për mbylljet e gropave në komunën tonë, dhe ky buxhet është pa planifikim prokurim, pa prokurim dhe është jashtëligjshëm. Po do të mirën dikush tjetër me këtë punë, ju siguroj në anën tjetër, në lagjen 28 e lagjen 29. Është në gjendje mjerueshme se çfarë gjendje jetojnë. Një shi i madh bën gjitha rrugë bllokohen. Nuk mundet më fut as ambulanta, as qendra emergjence zjarfiksat. Kjo është një keqpërdorim që bëhet me blerje të votës të ai komunitet duke përdor edhe arsimimin e olt, po edhe gjendjen sociale-ekonomike të atij komuniteti. Kjo është për çudi e madhe kur thuhet se ka pak fare thot si deti. Po ata përmbyllim me këtë zoti Berisha. Thu si deti ndërsa komuniteti jeton në gjendje të mjerueshme. Kjo është mund vjen keq për ata, se ata janë qytetarë të barabartë të komunës tonë. Për komunitetin kemi bërë pothuajse më shumë në Kosovë. Është një komunitet. E dinë ata mirë çka kjo. Po, e dinë edhe gjithë e kanë ditë dhe kanë me ditë prapë. Kanë me ditë me paketa Po, vaj. kanë me ditë prapë, ne nuk blejmë vota, na punojmë. Po, pikërisht kjo, sepse është duke thënë disa herë zotëri Tërnava. Na punojmë. Si i përgjigjeni kësaj akuzës për blerje të votave? Na punojmë, kur gjë më shumë. Se cili punon për me fitu pastaj, nëse në hynë garë. Po e përmbyllim, zotëri Tërnava. Po, qëfar keni? Keni për këtë temë që të kalojmë në arsim, zotëri Bajqinca? Kam temë edhe një herë për ujën, se duhet të theksohet shumë e shumë herë. Fshatrat që nuk kanë, bardh i madh, grabot, ran me zbarës. Nëse shkon në bardh madh, do të shesh tërë ditën e gjatë njerëz duke bartur biduna. Ndërsa në anën tjetër kemi për shembull këto vërshimet, pelumit, në bardh të madh që i merr shtëpi. Që i merë, që nuk regulohen shtretrit e lumenve, e të pruckave. Ne në mandatin të ndarshëm 4 vjeçar qeveristit do t'i regulojmë gjithë lumente dhe pruckat, shtatin e tyre do t'a thedhujmë dhe brigjet do t'i ngrisin. Mirë, e kalojmë këtë tim dhe kalojmë në arsim. Edhe në kronik e pam që ishin 3 shkolla të mesme, 10 shkolla fillore. Është kështu, zotëri Berisha, për afërsisht, dhe një qerdhe apo më shumë? është një qerdhe në Miradit, tullët, një qerdhe vogël. Se ka që pak qerdhe, zotëri Berisha? Po, çështja qerdheve është ndërlikume në Kosovë, në veç mujna Minutajën, të lutëm, se për arsim po flasë. Drejtën se ka probleme me qerdhe. Sektori private ka mbulu janë dikun më mëjtë 20 qerdhe private. Kemi një qerdhe trashigume, po kushtojnë më shumë. Dhe unë e kumë parapa në planin tim që do t'i subvencionojmë pastaj në 4 vite të arshme, sepse duhet me kuptu një gjatë që kotë marën qerdhe, na kena maru qerdhe, na kanë metë mbyllë me vite sepse nuk mundesh me marë punëtor. Pikë, së mundesh? Këtë probleme kanë këtë Kosova, se kom veçune. Edhe këta nëse vinë kanë me pas këtë problem. Së mundesh me marë, nuk mundesh. Nuk mundesh pëse nuk lejon... Nuk lejojnë e tjera. Që 2 vite, shiko, që 2 vite s'këna pas asë një konkurs. Asë një konkurs që 2 vite. Pse nuk funksionon qerdhe që është në bërë shkollës atë? Tila? Të Selman Riza. Ajo aty kena me një vendim të kuvendit të shëndru në arkiv, sepse kena shumë problem me arkivimin e dokumentave. Mirë, ka funksionu e kur ka Austriak se kanë dërtu ata dhe të qështë të dhe si ishte kjo puna e subvencionimit, zotëri Berisha? Do të subvencionojna qerdhet private, gjdo fëmi atë që do të morin ata. Subvencionim, jo pagesë totale, është subvencionim. Po dihet çka është subvencionimin çmim. 4 vite të ardhshme, dhe jo qerdhe tjetër. Jo, qerdhe do të provojnë atash me ndërtu se edhe me hapsina kena qenë keq si fushë Kosovë. Tani me artat zonale mund shkohet me bonuse dhe mund të gjenden pronat, të saktuara dhe do të provojmë të ndërtojmë 2. Po do të kemi problem prapë stave, do të thojmë pse i ke ndërtu. Zotëri Tërnava? Gjendja aron në arsim dhe për qerdhe që është në komunën tonë nuk është në asë një vend në Kosovë. Nuk kemi qerdhe të ndërtume për shkak të keq menaxhimit dhe për shkak të keq planifikimit.
Me thonë shkurt, nuk di me planifiku këta. Këta planifikojnë i marrin disa njerë që paguajnë në kohë fushate, me parate maj, me disa organizata tjashtë, me vinë ata, printojnë disa dokumente, dhe ato dokumente mas zgjedhjeve nuk realizohen asnjëherë. Të njëjtat premtime janë prej 2007-s, që 4 mandate, kështu që nuk din me planifiku. Këtë janë këto premtime të dokumenta që ka shpenzon këse nuk i realizon. Nuk ka kapacitete as të drejtorat, as ky kryetar me realizu ato qertë. Unë të garantoj që ky veç është ndërtu, tu e betonizu komunën e Fshkosovës dhe kur asnjë qerdhe s'ka më ndërtu. Një qerdhe ka ndërtu dhe ka mbyll. Një qerdhe tjetër është ndërtu në prej viteve të 10-ta në kohën e sistemit, çaja qerdhe është funksionale. Çaja qerdhe plotson kriteret. Asnjë qerdhe që 21 vjet s'kan arrit me realizu edhe thojnë atë qerdhen që e kanë ndërtu. Po flas për qytet, atë qerdhe që e kanë ndërtu edhe atë qerdhe ka mbyll, jo na duhet për arkiv. Se s'pas ka objekte gjitha ato objekte, veç me mbyll qerdhen me Po, zoti Berisha pasi që kryen debat për arsimin edhe 2 kandidatë të tjerë. Po, zoti Në sektori arsimit, me qenë se përfitet për qerdhe, kemi në planifikuar të ndërtojmë 2 qerdhe publike. Dhe si do ta merrni këtë stafin që po thotë zoti Berisha është e pamundur? Ju e shihit pamundur zoti Bajqice? Jo, është e mundur, do të bëhet regjistrimi i popullsisë, edhe stafi me qenë se po përmendni, kryetari aktual në vitin e kaluar 16 norma të arsimit i ka bartër në administratë, kryesisht të urbanizmi. Sa i përket shkollave, do të ndërtojmë edhe 2 shkolla, një në lagjen e Hekrullës dhe një në Nakarad. Te shkollat e mesme e lartë kemi plan që ta aktualizojmë në Bardh, shkollën profesionale, ta renovojmë ose ta ndërtojmë 3, me drejtime përkatëse që i përgjigjen tregut të punës, kryesisht kekut në drejtimet elektroenergjetike dhe të makinerisë, dhe në qerdhe do të japëm mundësit barabarta gjithë prindërve të sektorit publik privat, po edhe nënave të papunat që të regjistrojnë. Po, zoti Ismaili? Tani, harta zonale rregullojnë gjithçka. Nëse punohet, sipas hartave zonale, nuk ka me pas problem. Ka mundësi me bonuse, aty ku ndërtimtarët, kompanit ndërtuese marrin hapësira të digon mos them sa sipërfaqe të mëdha, pa aty ka mundësi me bonuse dhe të lihet një hapësirë mes aty në objekteve që ndërtohen, edhe për qerdhe dhe për shkollë. Një të tillë kanë bota te lagja Apollonia, e kanë bojë, është në ndërtim e sipër, në përfundim e sipër është, e kanë bojë ka mundësi sepse tash harta zonale na rregullojnë gjithçka. Dhe çfarë rregullojnë në programin tuaj? Do të ketë një qerdhe? Po sigurisht do të ketë, se veç një qerdhe është. Veç një qerdhe? Veç një qerdhe. Ato e kuptova. Aty do të pak me pas edhe do lidhje për me shku aty, se tonë nuk mujnë. Jo do po shumë lidhje, se pak lidhje shka mirë. Disa nuk mujnë mu qerdhe nuk ka kapacitet për gjitha ato kërkesa. Është koha e zoti Berishës. Po, shiko, ne do të planifikojmë që në 4 vit që në ardhshëm të kemi edhe 2 objekte shkollore, 3 kemi ndërtu për 4 vitet e kalume. Do të ndërtojmë edhe 2 salla, edhe do të mbyllim çështjen e sallave, sepse për 4 vite kemi ndërtu 9 salla. Sallat edukatës së zi, po më thoni? Gjithsej tani s'ka asnjë fshat, asnjë shkollë që s'ka salla, një pjesë janë duke u ndërtu, po pjesa dërmuese janë ndërtu. Kemi dhënë arsim mbi 1462 student kanë përfituar subvencione. Kursa? 1462 me 402.000 euro. Investime për student, për 3. Pastaj, në arsim, të bëjmë një sallë sport në Grabovës, që ka metë pa u përfundu. Do të bëjmë disa qerdhe publike, 16 salla i ka komune e Fushkosovës. 16. Ka palestre në arteve marciale para pejes, edhe ma moderne se e pejes. Dhe projektin e ka bot aj trejneri famë shumë i pejes. Zoti Tërnava? Po, në qerdhe për përsërit se po përsëritin disa gjana prap, do ndërtojmë si pas rritjes numrit banorëve, atë qerdhe do ndërtojnë, edhe shkolla, atë shkolla. Që të gjithë shtetarit e dinë se si është gjendja arsimit në Fushkosovës, një gjendje ranë që e thash, për mos me marrë kohën me këto, po flasë për këto që bëti ku më ndërtu qendrat, është e vërtet që i kanë ndërtu, shumica nga ato nuk janë funksionale, se janë ndërtu keq dhe nuk funksionojnë se pikujnë në shumicën e tyre, ndërsa shehet i cilin klub na përveç Karatës që i kanë bërë disa djemë,
që kanë pas sukses klubet tona nuk kanë sukses si në futbol, si në fushat e tjera, për shkak të mos investimeve dhe keq përdrimit të këtij buxhetit në departamentin e sportit. Ne do ta ngrisim sportin në nivelin e lartë, i siguroj gjithë futbollerët e Kosovës që për një vit e gjysmë ne do të him në Super League në kampionatin e Kosovës dhe do ta prezantojmë sportin dinjitetshëm që të marrin pjesë në përgara ndërkombëtare në gjitha fushat e sportit, se ne kemi rini të shëndosh, kemi sportistë jashtëzakonisht të mirë dhe kemi traditë në sport dhe në kulturë në qytetin tonë. Zoti Ismaili? Unë veç edhe një çështje deshta me ngrit, ne në fushë Kosovën, qytet, kemi problem me një hapësirë për vorreza. Kushdo që ulet në këtë karrik, mas ty në zgjedhjeve, mbrana një viti, mos thëm 2 vjet, se është shumë, po mbrana një viti kam u ballafaqu me këtë problem. Dhe unë mendoj që tash do të fokusohemi në një parcel, do të me gjithë mundësi me ble dhe me atë çështjet e rregullojmë. Po ja veç edhe 2-3 shifra të vogla. Kemi sponsorizuar mbi 45 libra këtë mandat. Kemi bërë mbi 50 aktivitete ndryshme kulturore sportive. Kemi ndarë subvencione 235.000 euro për kulturë, rini dhe sport. Janë mbi 2700 sportistë në fushë Kosovë që financohen. Është klubi i femrave në volejboll në Super League. Janë 2 ekipet karates, tash ishin të kone që këshin marrë medalje. Ato e thashën që janë sukses shumë. Mirë. Tash po ta konfirmoj. Mirë. Është klubi i boksit i cili funksionon. Funksionojnë me 10 klubi. Duke të keni lënë pakon dhe veç atlet. Edhe atletik kena financu këma do. Te klubi futbolit nëse dojnë amerimo të sport, apo ato të rritet ma dhënë. Te sollat që i përmendi kryetari... Po ju mund të ameni fjallën se herë që dëshironi, sepse... Te sollat që i përmendi kryetari, nëse shkot në miradit të epërme, solla është e demolune ende pa ju prej shirite për mullë shumë funksion. Pse? Lismir ende nuk është shu që ashtu, pse let pyetet kryetari, e në selmanërizë dhe këto fushat e jashtme të sportit janë të demoluara, sepse nuk kryen punë si duhet. Saj përket programit tonë, ne kemi parapar një qendër sportive, rekreative, me palestër sportive prej 3.000 ulseve, me pishin noti, edhe me... Sa kushton këtë projekt, Zoti Bajqinca? Kushton 1.500.000 euro. Ku do t'i marrim parat? Do t'i marrim parat pej... Ku do të vendosni? Do t'i marrim parat pej buxhetit kapital që është, pej hyrave tanake, grantit përgjithshëm, edhe eventualisht donacioneve në bashkëpunim me ministrin, tash për vitit 2023 ka më dhonë edhe granti i 4 për projekte kapitale, për të cilat do të vendosin vetë komunat se nga do t'i dërgojnë parë, nga do t'i shpenzojnë njërë që t'i iket kriterit politik. Kjo do të bëtë që t'i iket kriterit politik që partia më pushtet, mos t'i dërgoj mjetet financiare të më të. Shtyllën e 4, grantin e 4, është puro politik. është një prej gjërave më të këqija që e bën pushteti qendror. Pse? Sepse mendon me të bu disa vjete, 100 miliona se disa për komuna, dhe tash komunat kanë me konkuru. Dhe në atë konkurencë, ata e kanë monopolin, puro monopol për me vendosë se në cilën komunë do t'i qenë para. Deri tani ka qenë pak më ndryshë, s'ka qenë krejt mirë, po ka qenë pak më... Jo, ajo është e sakë. Granti 4 në basë kriterëve, si kur granti tjera që shetë, edhe atë në basë kriterëve. Diskutojmë në aspektin qendror. Po paragjykojmë, por kjo është puro politikë. Nuk do të diskutojmë në aspektin qendror. Zotri Bajqinca nuk do të diskutojmë. Do të shojmë se si do tjetë realisht, edhe a do të konkurojnë... Veç edhe një informat me thonë se thirët që kemi ndërtu shumë solla... Po, vetëm Zoti Berisha të përgjigjet për këtë që ka pas të demoluara posaçe prej shirit. Po, është e vërtet, shiko, ne kemi shumë probleme me disa bandit edhe për ndryqim. Shkojnë e i këpusin ndryqimet në shumë vende. Edhe kemi një grup banditës që kanë demolue sallën, edhe shkollën Lismir e kanë demolu. Edhe shkollën Lismir para zgjedhjeve, është një grup banditës që janë në hetim dhe i kanë demolue 2-3 salla. Dërsa se i përket fushës të Selman Riza, e dim që ajo është... A bën veç një pyetje, në miradit e përme, salla është shumë e afruar me shkollën. Do më thonë, shkolla dilet hyrjet të sallë. Sallat janë krejt se shkolla nuk është demolu. Për shkak dimnit që nëzansat mos me do të... Se shkolla nuk është demolu e salla është demolu. Apo unë të sqaroj. Tja kujtof të ketë mi histupca me i prish këtë shkollat e sallë. Ta kanë demolu, pse do të me shku e kanë gjithë pa përfundua, apo diçka tjetër. Policin do të me shku Unë jetoj afër shkollës Selman Riza.
Aty jetoj për i viteve 70. Dhe? Edhe unë shoh aty, mos thëm gjithçka. Me të vërtetë ka një grup djemve që aty sillen. Atëherë pas kemi problem fushkosohem me siguri. Është tempo. Një sharim po domethënë lutem se mbetem obligim se edhe më kam porosit basketbollistat e Fushkosovës që për me lut lojat e ty ne duhet të rohen me shku në Biliq ose në qytete e tjera se nuk ka sallë. Ky thirrjet kemi ndërtu 15-16, po nuk kanë sallë klubi basketbollit. 21 vjet klubi basketbollit mos e mujt me ndërtu një sallë edhe thirrjet në disa salla, kjo është merr. Zhveshtoria e klubit kosovar në Bart Madh, 10.000 euro janë investu edhe sot s'është funksional, është keq përdor. Është shumë e qartë, gjithçka është keq përdor. S'është keq përdor, se s'u keq përdor, çfarë mendon ti po? Jo, është hajnie më e madhe në Kosovë, ndër politikanë më të korruptuar në nivel komunal këtë Kosovës jeni ju edhe drejtori urbanizmit. Këto po t'ja garantoj çka po them se din qytetarët me 10 banesa që i bëni transferet në për familjar të ju. Jo, këto e dim edhe na, edhe janë argumentet. Me 10 banesa bëni transfer, ju edhe drejtori urbanizmit. Ta që luajnë basketbol lehet fare punë, se sot që ashtu me kanë ashtu motina. Jo, shumë e vërtetë. Kjo për basket janë rregulla dhe fushat kanë rregulla të caktuara. Ne që 2 vite mundohemi ta bëjmë një palestër sportive. Kemi nënshkruar memorandumin dhe tani në rishqim qeveria aktuale e ka anuluar projekt dhe unë i kam dhënë 1,5 milion që do ta bëjmë vetëm nga viti i ardhshëm. Dhe pse ka gjatë jemi vonuar, zoti Berisha? Pse ka gjatë jemi vonuar për një klub që është që 20 vite në Fushë Kosovë? Numër se në vonu, s'kena pas mundësi. S'kena pas mundësi. Tha fare deti, ba, jërët ata s'kena pas mundësi. Çfarë kundërshtime vetë. Jo, ma çfarë kundërshtimi, po ka pyetje. Po, ka fe ke parë si deti, ta Kalojmë te punësimi, dhe rinia, ndoshta do duhet lidhej më shumë për këtë punësimin e trive, e pash, që në Fushë Kosovë janë diku mbi 3.000 biznese, për mos i ditur shifra sakt, po diku në shkruan 3.069, ndoshta edhe më shumë. Nuk janë gjithë aktive. Janë po ka pasive dhe ka aktive. Po, edhe thuhet që për kundër pandemisë numri biznese në komunë ka shku duke u rrit. Sektorin privat, thot në komunën e Fushë Kosovës janë pësuar mbi 9.000 persona. Flasim tani për rinim, Fushë Kosovën dhe punësimet. Përveç sektorit privat është dhe sektori publik, por realisht si mund gjenerojmë vendet e tjera të punës, zotri Berisha, se besoj se edhe Fushë Kosova, si çdo komunë Kosovë ka probleme pa punësim dhe trim. Sektori publik është tani pamund shumë e punësu shumë njerëz në aty ku kemi. Edhe Keku, edhe Hekurudha, edhe aeroporti, edhe janë gopën me punëtorë dhe ka pas e dim që ka pas çfarë punësime kanë pas ani pari. Ne jemi të orientuar dhe kemi punuar që të krijojnë mundësi në sektorin privat. Dhe kemi hapur kretë mundësit për me ardhë investitor dhe kanë bërë shumë fabrika dhe shumë biznese dhe orientimi kryesor është edhe në shërbime, sepse kemi aeroportin, kryeqytetin, Hekurudhën, Kekun që njerëz dhe firmat kërkojnë shumë shërbime. Dhe ne do të vazhdojmë që të krijojmë mundësi për punësime në shërbime. Sepse është një lami shumë e gjamë ku mund të punësohen shumë njerëz. Ka të punësuar edhe, nuk e mohojmë, ka dhe disa mijat në zezën që punojnë, dhe më thonë jashtë atë këse jashtë atyre, që i përcjellin, po tani për tani gjendja sociale është e vështirë dhe ne nuk kemi ndërhy. Po, zoti Tronava? Së kuptoj sektori publik, komuna premton punësime në sektorin privat, dhe atos janë mandatin e ti heq. Qëfar plani zhvillimor ekonomik, a mundet më të regu kryetari që 21 vjetë ka posë Fushë Kosovë? Po në fakt, s'ka që ka me folë, se ka posë mundësi me ndru me bo planin dhe s'për të gjojmë, se për në mërkuan këtë, se ka posë mundësi këtë gjona me bo që 21 vjetë. Plani zhvillimor ekonomik, fondi punësimit, do tjetë ajo që do të mundësën rinisë e Fushë Kosovës të punësohen. Do të ngrijet zonë edhe për agencionet publike që janë në Fushë Kosovë dhe në teritorin e komunës tonë Keku. Për shembull, përfshihet mbi 40% e pronës Kekut në teritorin tonë të komunës Fushë Kosovës dhe asë njëherë nuk është ngritë zone që ligji për ndotjen ambiente dhe për të kenë përparësi qytetarët e komunës tonë nga kjo udhëhecë, nga kjo kasë politike. Kryetari ka përgjegjësi ligjore që t'i mbrojë qytetarët e vetë. Jo dikush që të vije si unë që ka marrë politikë që 2 vite e gjysë në 3 aktualisht, edhe të fajsohet dhe të shpërloj fatura si shka ka bo nivelli qëndror ose për shteti komunal që në 19 vjetë. Kjo është shumë e pa drejt. Ne si kryetar, kur shkojmë nesër, ju siguroj që do t'i blokoj agencionet e nivelli qëndror nëse nuk e zbatojnë ligjin njëjtë sikur për Obiliqin. Se dhe na marim e thithim ato ajrë të ndotën komunën tonë. Ajrin ma të keqë në Kosovë e thithim na.
pikrisht për këta dhe u bot një pa drejtë e madhe që 21 vite ne s'kemi të mësuar as në fshatin tim, as fshatet tjera në për agjensione publike. Këtu është faji edhe niveli qendror, gjitha partive. Pa marrë parasysh, po faji kryesor është i kryetarit që se kanë ngrit zonën me fut ligjin për mbrojtjen e ambientit dhe të kenë përparësi në punësime në KEK. Faleminderit zoti Turnava, zoti Bajqinca. Asaj për këtë punësimit. Edhe të rinjët, punësimi dhe të rinjët. Punësimi dhe të rinjët. rinjët, Do duhet po. fokusoheshim më shumë tek të rinjët që mos na ikin. Në Kosovë, sikur dhe në fushë Kosovë, ashtu është një paradoks, në njërën anë kemi nivel të lartë pa punësisë, po nëse i pyesim bizneset kanë nevojë për punonjës. Ne kemi menduar ashtu që drejtimet të japën përparësi drejtimeve profesionale në shkollat e mesme, të përkrahën nxënësit edhe me bursa, sepse janë të orientuar më shumë ka gjimnazi, ekonomia dhe juridiku, në mënyrë që ata të përgatiten për tregun e punës, ta bëjmë ndërlidhjen me tregun e punës. Po ashtu, me biznese do të komunikojmë duke inkurajuar ata që të formojnë një shoqat biznesit, ashtu që të krijohet një qendër e aftësimit personal për ata që e kanë kryer shkollën e mesme dhe t'i përgatisim për tregun e punës. Gjithashtu kemi në programin tonë të subvencionojmë, përkrahim themelimin e bizneseve të rinjve dhe të grave, për arsye se ata kanë ide dhe mund të zhvillojnë bizneset e tyre. Faleminderit zoti Bajqinca, zoti Ismaili. Punësimi në komunën e Fushë Kosovës për të rinjët, vetmja mundësi është në sektorin privat. Dhe ata një pjesë e madhe dhe gjejnë punësim aty. Në për bizneset të ndryshme. Për ndryshe në sektorin publik nuk shoh që ka mundësi, sepse në administratën komunale numri është knap. Nëse ka mundësi se qytetar nga Slatina më kërkojnë që të prezantoj gypat se ku është i kyçur nelegalisht kryetari dhe në çfarë gjendje është sistemi i sjellësit në fshatin Slatin. Vetë kryetari i komunës nuk ka arrit me ndërtu një sistem të i sjellësit për fshatin e vetë dhe sot ka ftyrë më shku me kërkojnë. Do të përgjigjet zoti Berisha dhe është fundi... Pe 74-ës ne kemi pejmole. Sot është fotografia rjetin që e kyçi legalisht. Një firmë të punuhe, e cila i ka zbuluar. Po, shpejt. Unë nuk jam kryetar që punësoj me lista. E kemi në fund, e kemi në fund edhe është pyetja ime e fundit që është shumë shkurt për secilin. Dhe do të nisë me ju, zoti Turnava. Pse juve dhe jo të tjerët për 4 vite të ardhshme është thirrja e fundit që mund ta bëni tek qytetarët? Sepse unë jam rrit në atë qytet që e dua shumë dhe e kam pas një ëndër si fëmijë që të shoh një qytet zhvilluar ekonomikisht dhe me shumë festivale për rini, me shumë fusha të sportit, me shumë klube të arritshme edhe në Evropë, se jo vetëm në Kosovë, sepse unë qytetin tim nuk dua grupe kriminale oligark që udhëheqin kryetarin aktual të komunës, po dua drejtësi dhe dua letë që të zbatohet ligjin komunën tonë dhe dua që të kemi një qytet normal mbrana normave si që janë qytetet në Evropë. Fokusi jonë do tjetë shembujt qytetet e Evropës dhe bashkëpunimi në Evropë. Qëllimi jonë është që qyteti jonë të bëhet një qytet smart, që është si Spliti për shembull i Kroacisë, që është ngarmi 130 qytete në botë, qytete smart city. Kaq. Zoti Ismaili, pse juve dhe jo 3 kundërkandidatët? Shumë thjesht jam më mirë se këta të 3. Më mirë se këta të 3. Zoti Bajqinca, pse juve dhe jo të tjerët? Mua më kam pru kërkesa qytetarëve me shkërkuar që të kandidoj për kryetare aktivistëve dhe e kom ofruar për hir të qytetarëve që të jem kandidat. Kapaciteti jem intelektual, profesional dhe njerëzor e bën këtë mundur. Posaçërisht përvoja ime e larmishme profesionale në për institucione të ndryshme. Pastaj figura ime pa hipoteka, pa korruptuar, i ndershëm, i sinqert dhe punë që i marr mbi vete i kryer. Synimet që i paraqes vetit në etapa të caktuara të jetës ime i realizoj, kështu do t'i realizoj edhe për komunën time. Ke kërkuar dhe ti pak pushtetin, Është thirrja e fundit për zoti Berisha? Se juve dhe njëherë, zoti Berisha. Du këtyne treve me jau prish, që do mos Hasanit, s'po du me ka prish. Në periode këta 3 dhe. Dëmonë të godërzu për këtë arma. Do të qëndrojmë ende në studio, se po e shoh që jeni për ngutë. Ndoshta sonte nuk keni edhe mundësi me bë fushat, se përfundoi ora. Të nderuar shikues, tu po e përfundojmë këtë debat për komunën e Fushë Kosovës. Nesër me ju do të jetë kolegu im Bashkim Vishaj dhe është radha e komunës së Ferizajit. Ndërsa analiza me Rozaf Meta është në vazhdim për të analizuar këtë debat sonte këtu. Qëndroni me RTK.